Së pari, ju uroj një vit të mbarë për ju e familjet tuaja. Sigurisht ju uroj se cilit për jush sukses në misionet e përfajsimit që keni në kuvendin e Shqipërisë dhe po ashtu të gjithve bashkë një sesion parlamentar produktive të sukseshëm në shërbim ndaj zgjedhjeve. Ky sesion do të jetë sesioni mbajtjes konferencës parë ndërqeveritare Bashkimit Evropian Shqipëri, këtë e dëshirojmë të gjithë, por mbi të gjithë ne që jemi këtu e dëshirojnë populli shqiptar. Këtë e dëshiron edhe vetë Bashkimi Evropian, Parlamenti e Komisioni Evropian si dhe të gjitha vendet anëtare. Dhe pak më parë ju përmenda deklaratën që presidenti Indir Sassoli më dha në takimin që patëm bashkarisht në dhjetor, duke konfirmuar se Shqipëria e ka plotësuar gjitha rekomandimet dhe ai do të ishte avokati dhe zëri i Shqipërisë brenda Bashkimit Evropian. Disa inerci të skaluar të marrëdhëniet dypalshe midis dy vendeve në rajon, kemi besim se do të kapërcehen e sfidohen nga tendenca pakthyeshme e vendeve të Bashkimit të Ballkanit Perëndimor për të bashkuar drejt Bashkimit Evropian. Ndërkohë kuvendi do të vazhdoj të zbatoj planin e veprimit të artuar e miratuar pas publikimit raportit vjetor të Komisionit Evropian për Shqipërinë 2021, plani cili përbëhet nga 26 masa dhe 11 nën masa. Kuvendi do të vazhdoj të udhëheq procesin e integrimit Evropian duke garantuar legitimitetin demokratik të i procesi, si dhe në përmjet forcimit të kapaciteteve të Komisionit të integrimit Evropian dhe Këshillit Kombëtar të integrimit Evropian, forcimit të kapaciteteve institucionale të kuvendit për kontrollin e përputhshmërisë së projektligjeve me standardet e Bashkimit Evropian, monitorimi i përmbushjes nga qeveria dhe institucionet e pavarura i detyrimeve që rrjedhin nga procesi i integrimit. Ushtrimi sistematik i funksionit mbikëqyrës të kuvendit ndaj veprimtarisë së qeverisë lidhur me zbatimin e ligjeve dhe politikave përmes përdorimit më intensiv të interpelancave, pyetjeve dhe mocioneve për debat mbetet një nga prioritetet e përcaktuar në planin e veprimit të kuvendit për zbatimin e rekomandimeve të raport progresit të Komisionit Evropian. Përparësitë e përcaktuara në planin e veprimit të kuvendit për zbatimin e rekomandimeve të raportit progresit të Komisionit Evropian do të përcaktojnë edhe disa aspekte të veprimtarisë ligjvendëse dhe thellimin e reformave që po zbatojmë. Reforma në drejtësi do të jetë një prioritet i veprimtarisë ligjvendëse kontrolluese të kuvendit edhe gjatë këtij sesioni. Miratimi i ndryshimit kushtetues propozuar lidhur me zgjatjen e mandatit Komisionit Pavarur të Kualifikimit dhe komisionerëve publik për të përmbyllur me sukses procesin e vettingut, mbështetur edhe në opinionet e Komisionit të Venecias, do të jetë një prioritet i këtij sesioni. Kuvendi do të përmbush detyrat e veta edhe për plotësimin në kohë të vakancave që janë krijuar dhe ose do të krijohen gjatë sesionit në mënyrë që sistemi të funksionojë me produktivitet, me një cilësi të lartë dhe të plotësojë pritshmëritë e qytetarëve për të dhënë drejtësi. Reforma zgjedhore do të jetë një ndër prioritetet e sesionit të ri. Komisioni i posaçëm për realizimin e reformës zgjedhore propozuar sinist deputetësh gjatë sesionit kaluar do të ngrihet sa më shpejt që në fillim të këtij sesioni për t'i hapur rrugë hapave të mëtejshëm të reformës, bashkëpunimit me OSBE, ODIR dhe angazhimit të ekspertëve për përgatitjen e projekteve të ndryshimeve ligjore. Reforma do të realizohet pas një procesi të hapur dhe gjithëpërfshirës konsultimi për hartimin e ndryshimeve të kuadrit ligjor zgjedhor, të cilat do të reflektojnë rekomandimet e raporteve të OSBE ODIR-it. Veprimtaria ligjvendëse kuvendit gjatësisë sesionit do të përqendrohet në prioritetet dhe nevojat e zhvillimit të vendit e garantimit mirëqenies dhe drejtave e lirive të qytetarëve. Përveç akteve ligjore të parashikuar në programin e punës së kuvendit, gjatë këtij sesioni do të adresojmë edhe disa çështje të mprehta si përgjigje ndaj problematikave shoqërore të vendit. Gjatë sesionit kaluar, kuvendi, komisionet parlamentare si dhe deputetët u angazhuan në mjaft veprimtari kundër dhunës me bazë gjinore, disa prej cilave ishin pjesë e nismave globale të OKB-s dhe organizatave ndërkombëtare dhe disa të tjera nisma tona. Gjatë këtij sesioni, kontributi i kuvendit në këtë aspekt do të konkretizohet më së pari me veprimtarinë ligjvendëse. Për këtë çështje do të krijojmë një sinergji të fortë me organizatat e shoqërisë civile dhe aktorë të tjerë politik shoqëror, madje edhe me komunitetet fetare. Për këtë dua të përshëndes dhe mirëpresim kontributin e dy grupimeve të kuvendit, siç është grupi i deputetëve miqtë e fëmijëve dhe Aleanca e grave deputete. Komisionet e përreshme parlamentare do të shfrytëzojnë më mirë ekspertizën profesionale dhe të paanshme nëpërmjet koordinimit të punës me shërbimet përkase të ministrive e Këshillit të Ministrave, ashtu dhe me aktorë të shoqërisë civile, universiteteve dhe komuniteteve akademik
për të prodhuar akte ligjore që të shërbejnë madje edhe të paraprinë nevojave e prioriteteve të zhvillimit vendit. Kontrolli parlamentar do të vazhdojë të përbëjë një prioritet konstant veprimtarisë kuvendit. Kuvendit do të vazhdojë të mbështesë nismat ekzistuese, por edhe çdo nismë të re të mbështetur në konstitut, në rregulloren e kuvendit, duke respektuar të drejtën e pakicës për ushtrimin e kontrollit dhe mbikëqyrjes parlamentare. Gjatë këtij sesioni do të përfundojë rishikimi kuadrit regulator për mekanizmin ndërinstitucional kuvend-qeveri institucionet pavarura, mbirritjen e zbatueshmërisë së rekomandimeve të institucioneve. Grupi ndërinstitucional i punës, i mbështetur nga ekspertët e OSBE-s, do të përfundojë projektin e këtij dokumenti i cili do t'i përcillet seancës plenare brenda muajit mars. Pas miratimit vendimit për mekanizmin, do të realizohen ndryshime teknike të platformës ndërinstitucionale për të mundësuar prodhimin e raporteve analitike. Edhe gjatë këtij sesioni, bashkëpunimi me Kuvendin e Kosovës do të zgjerohet, intensifikohet, duke u mbështetur edhe nga marrëveshja e bashkëpunimit, e cila është përgatitur e dakordsuar nga të dy palët dhe do të nënshkruhet shumë shpejt. Aktiviteti i parë i Kuvendit për këtë sesion, pra për vitin 2022, ishte vizita gjatë javës që shkoi e delegacionit Komisionit për Legjislacionin e Kuvendit Kosovës, i ftuar nga Komisioni i Ligjeve i Kuvendit, me cilën u realizua një bashkëpunim i frytshëm. Në funksion të rritjes së transparencës dhe përmirësimit të komunikimit me publikun dhe median, sekretari i Kuvendit kam institucionalizuar bashkëbisedimet periodike me gazetarët. Ashtu si deri tani, përdorimi eficient i teknologjisë së informacionit në organizimin e mbledhjeve dhe të veprimtarive parlamentare në të gjitha format, fizikisht, online apo hibrid, duhet të shërbejë dhe do të vazhdojë të shërbejë rritjes së transparencës. Rritjes së aksesit dhe të kontributit të qytetarëve, zgjedhësve e publikut në ligjbërje dhe funksionet e tjera të kuvendit do t'i shërbente po ashtu dhe shtrirja e këtij bashkëpunimi në mënyrë kapilare në të gjithë territorin e vendit, duke përfshirë në këtë proces zyrat e komunikimit me zgjedhësit, për cilët patjetër secili nga ju të nderuar koleg keni agjendën e veprimtarisë dhe është në fakt krye agjenda e punës suaj.